punë edhe mund të ketë, por vendi është i zëm. Deputeti tashmë i zgjedhur i Partisë Demokratike Durrës, i cili drejton edhe degën për kace, Ferdinand Xhaferaj, ka akuzuar nën kryetarin e bashkisë së Durrësit për një shpallje fiktive të 24 vendeve të lira pune. Ai liston disa arsye mbi këtë denoncim të bërë në rrjetet sociale. Po denoncoi bëmën e radhës së zëvendës kryetares së bashkisë së Durrësit, e cila vërteton për ndonjë skeptik që mund të ketë ngelur se mandati i tretë i rilindjes do të vazhdojë me të njëjtin trend si dy të parët. Shërbim, vetëm karshi interesave klienteliste dhe jo karshi qytetarve. Denoncimi lidhet me shpalljen fiktive të 24 pozicioneve qartësisht të paracaktuara. Thuhet në reagimin e opozitarit, i cili shpjegon se historia e ka zanafillim, kur zëvendës kryetaria në kundërshtim me kodin zgjedhor, në mes të fushatës, duke shtuar numrin e punonjësve, miratoi strukturën e ndryshuar të bashkisë me vendimin Numër 29, datë 9/4/2021, në shkelje të legjislacionit për qeverisjen vendore. Brenda së njëjtës shpallje, e cila është cilësuar si lëvizje paralele, ka edhe një shpallje të 24 për pranim nga jashtë shërbimit civil, specialist në sektorin e menaxhimit të geoinformacionit, Drejtoria e Planifikimit dhe Kontrollit të Zhvillimit të Territorit. Kjo shpallje e kamufluar nuk është bërë për asnjë qëllim tjetër, veçse për të facilituar vendosjen e të paracaktuarit, shkruan Xhaferaj. Duke renditur një sër arsyesh përse ajo që thotë është e vërtetë, Xhaferaj deklaron se mandati i tretë i rilindjes do të vazhdojë me të njëjtin trend, pra shërbim vetëm ndaj interesave klienteliste dhe jo karshi qytetarëve. Qartësisht, punësimi në rilindje është vetëse partiak dhe klientelist, pas një hapësirë për meritokracinë, përfundon statusi i deputetit Xhaferaj. Ndërkaq, në faqen zyrtare të Bashkisë së Durrësit bëhet me dije se është hapur konkurs me procedurë lëvizje paralele për 23 vende pune. Afati i fundit i dorëzimit të dokumentacionit për të interesuarit është data 28 maj.